Ishte vërtet një melodi shumë e bukur dhe e njohur për ne, besoj për të gjithë ne, dhe në fakt për të folur pikërisht për këtë koncert, do të kemi sot në studio Armand Broshkën, drejtuesin artistik të këtij koncerti. Armand, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirë se erdhe. Të falenderoj që pranove të ishe pjesë e ditës tonë të re, sikurse dhe ndoqëm ishte një pjesë emocionuese, edhe pse isha e pranishme prapë sa herë që gjon është një emocion. Çfarë ishte Trio Rev? Ishte vetëm këtë fundjavë në teatrin Skampa. Të falim derit për ftesën, edhe falim derit që ishe prezent atë natën koncert. Trio Rev është një bashkëpunim midis me dhe tre artistëve. Dardan Osmanaj, violin, është i Gerd Zeqiri në violoncel, dhe Adem Hasanaj në piano. Ka një kuriozitet interesant, sepse janë të ndarë. I Gerdin e kemi nga Elbasani, unë nga Elbasani dhe dy të tjerë, Dardani dhe Adem janë nga Kosova. Kështu që është pak specifike, një si një shumë e veçantë si bashkëpunim. Ky bashkëpunim ka lindur diku nga muaj i shkurt. Ram dakord për të bërë një koncert, një tip projekti në fakt. Mbi një ide që un kam pasur shumë vite më parë për mbi librin e Ramadan Sokolit, akademikut ton, historian shumë i shquar, etnomuzikolog, ku ai bënte një rrugëtim të kompozitorëve shqiptar dhe me origjinë shqiptare, që nga shekulli i 4 mbas Krishtit, me Niket Dardan, dhe vinte deri në ditët e sotme. Ne preferuam të bëjmë deri në shekullin 20, pra 16 shekuj muzikë shqiptare të pandërprerë. Pse në shekullin 20? Se në shekullin 20 muzika shqiptare konsolidohet. Mbas luftës së dytë botërore me kompozitorët që u diplomuan si Çezadeja në Akademinë Sata Cecilia në Rom, më pas në Moskë në konservatorin Çajkovski, Tonina Rapi, gjithashtu, Petër Gaci, Pon Çajkovski, edhe u konsolidua muzika shqiptare, muzika serioze. Por fillimet e saj në Shqipëri, fillime serioze, i ka me Palo Kurtin, fundim 1870-1880, në qytet në Shkodrës. Pra shumë pak krahasuar me pjesën tjetër të Perëndimit, ku kjo gjini muzikore kishe shekuj që ishe konsoliduar. Ne nuk e patëm atë fat për shkak të pushtimit osman, për kitëm lindjes, pavarësisht se në rinashimentin evropian ne kishim hy bashkarisht, edhe Shqipëria dhe Italia. Pas vdekjes Skënderbeut gjithë e dim pastaj. Pra, duke u nisur nga kjo, menduam që të bëshim këtë lloj projekti, pra 16 shekuj muzikë shqiptare e pandërprerë. Duke gjetur, unë kam bërë kërkimet e mia, kam bërë edhe disa botime në shtypin shqiptar, për autorë të huaj, që janë me origjinë shqiptare. Dhe disa shtete kanë tentuar dhe të përvetësojnë si tyre, si që është rasti Kroacisë me Luka Sorgon, që ne e kemi pas luajtur, apo dhe Turqia, që ne bëm një surprizë atë natën koncert, me Ismail Dede Efendi, është kompozitor Osman, por me origjinë nga Elbasani. Kështu pra, lindi në fillim ky lloj projekti, edhe më pas erdhëm ke projekti dytë që ishin romantikët e muzikës shqiptare. Pse e bëra këtë hyrje? Sepse pikërisht me Palo Kurtin, ne futemi në muzikën serioze shqiptare në romantizëm, pra në epokën romantike të botës, ku bota kishte hyrë në romantizëm. Edhe po thuaj se gjithë shekullin 20 ne mbajtëm këtë lloj fryme, romantizmin. Kompozitorët shqiptar kompozuan me këtë plan harmonik, këtë plan orkestral të instrumentave. Por disa nga ata mbajtën dhe anën shpirtërore romantike të tyre. Kështu që ne e bëm këtë lloj lidhje romantik të muzikës shqiptare. Ishte e vështirë të përzgjidhje? Të gjitha pjesët që erdhën në koncert? Është e vështirë, sepse janë shumë pjesë, janë dhe të bukra. Duhet të zgjedhësh kush është më e rëndësishme, apo ato janë gjithë të rëndësishme, në kuptimin e një lloj kronologjie të viteve. Edhe të peshës që mbajnë. Edhe të peshës, për shumë ne kishim në koncert nga baleti Delina, suiton, me tre kohë, unë e përshtata për trio, si tjerët, si gjithë tjera, po kishim dhe mrikën, po këto janë baleti i parë shqiptar, zyrtar, edhe, opera i parë shqiptar, zyrtare, si që është mrika. Kështu që dhe veprat e tjera pastaj do detyroheshin
të gjeni më të rëndësishme, të u futën dhe në gjininë e muzikës filmit, se dhe ato janë prezente në shekullin 20 dhe 21 të vëndit tonë, kështu që është e vështirë. Do me thënë, ke zjedhur, patur parasysh dy komponent, jo vetëm për zjedhjen e cilësisë, por edhe faktin se do të performohen nga një violin shër, një violin edhe një piano. Po, sepse është dhe vështirësia e tilë. Është të njeshës një orkestrë të madhe sinfonike në tre elementë. Në trio. Dhe me gjitha të erdi shumë bukur, paktën me ajtë sa unë si publik mund të perceptoj muzikën. Por dhe një detaj të rejtë ishte dhe publiku, sepse në qëllimisht trio është kryuar që t'i shkoj kjo muzikë, publiku t'a t'i ku është. Pra t'jetë sa ma afert me publikum, se ne së mund të marrim orkestrës sinfonike me shumë element, 50-60 instrumentis dhe t'i qojnë, është e kushtushme, është impenjative. Ndërsa me trio ne mund shkojmë kudo, kështu që mund shkojmë kudo, po mund shkojmë dhe ke publiku që i ka dëgjuar gjithë këto gjini, se ka publik që nuk mund ta ketë dëgjuar baletin Delina, për shumë, ose Mrikën, por ka dëgjuar muzikën e filmit, Fjalët e Qiririt, për shumë, ose Liria Vdekje nga filmi. Kjo ishte ajo që ka e mbante të lidhur. Dhe ndërkohë ju tha që ky është një projekt i cili përpos qytetit e Elbasanit do të dalë edhe për tej. Po. Ku do t'jeni? Pikërisht, për atë që thash që është projekt që i shkon publikut afër, do tjetë në datë 30 në Pogradec, në datë 1 tetor do jetë në Vlorë, dhe i fundit do jetë në Shkodër, në datë 5 tetor. Në Shkodër, sepse edhe pesha e instrumentave, e veprave, anon pak nga të kompozitorit shkodranë, Qezadeh, Antonina Rapi, Pjetër Gaci, dhe janë ata realisht dhe Palo Kurti që e nisën këto rrugëtim në Shqipëri. Dhe është krenari dhe për ne, për gjithë shqiptarët që nga atje erdi frymëzimi i tyre për të bërë diçka ndryshe. Mos harrojmë që i biri Palo Kurtit, Lec Kurti, është kompozitori i parë shqiptar zyrtar i diplomuar në kompozicion në Venedik, në Venecia. Kuptoj. Ndërkohë gjatë koncertit patëm edhe një kompozim të ri i cili erdhi surprizë në fakt në atë mbrëmje. Mund të flasësh pak për këtë? Po. Përzgjodhëm diçka të veçantë, sidomos për qytetin e Elbasanit. Vepra me titull Sikur e kompozitores nga Elbasani, pedagogës Universitetit të Arteve, zonja Sarbana Fezo, e cila është rast i veçantë për ne në Shqipëri, sepse rrallë gjenë kompozitore femra, aq më tepër kemi në Elbasan. Dhe pse jo, pranuam që të kishim një vepër të asaj, e cila e shkroi posaçërisht për Trion. Dhe ishte gjëja më e veçantë e koncertit. E kuptoj. Mirë, le të ndajmë pak Trion me Armandin. Armandi vet është një violinist të gjithë besojnë në qytetin e Elbasanit e njohin. Cilat janë projektet apo ato çka ka ndërmend të sjellë, sepse ndryshe si violinist këtë herë ke ardhur si drejtues artistik. Çfarë do të presim, sepse duket sikur karriera dëshiron të rritet, të kaloj në disa faza të tjera, apo është thjesht perceptimi? Ja, ke shumë drejt, faleminderit për vlerësimet. Në fakt, në datën 22, ne patëm një koncert në Tiranë, kur unë interpretova në festivalin Violina e Paqes, i cili organizoi nga një tjetër Elbasanas, Kledis Regjo, i cili jeton në Francë, midis Francës dhe Luxemburgut, është violin e parë në orkestrën e Luxemburgut, orkestrën kombëtare, organizoi një festival ku unë interpretova dhe solo në violin bashkë me një tjetër mik timin, Albi Binjakun, i cili është koncert maestri i orkestrës Limoges në Francë, tjetër orkestër kombëtare. Ishte kënaqësi e veçantë, por përveç asaj, edhe aty unë mora pjesë me dy orkestrime të mia. Do më thënë, është kjo pjesa tjetër që unë kam vite që e kam si pasion timin, e kam dhe dëshirë orkestracionin, aranjimin, dhe së shpeti delë cidia me muzikë nga Ennio Morricone, cilja do interpretohet nga disa instrumentistë të orkestrës Vienës, që ne i shofim një janar gjdo vit, delë në Vienë, cidia, ka muzikë të kryesisht të serialit famshëm La Piovra, Octapodi, që shqiptarët e njohin gjithë. Unë kam bërë diku ke 8 orkestracione,
të cilat luhen për piano, është një pianiste austriako-bulgare, quhet Donka Angacheva. Ajo më kontaktoi, kishin pëlqyer orkestrimet e mia dhe më bën një ofertë që të bëj këtë CD-a me gjithë orkestrimet e mia të Ennio Morricone-s. Presim që CD-a dali së shpejti. Dhe presim që teksa do të dalë CD-ja, do të rikemi sërish në studio për të folur për CD-n. Do doja të bëja një pyetje që ndoshta nëse do ta kishim nisur Patreon, do të ishte e para. Çfarë është violina për Armand Broshkën? Sepse të shohim shumë të lidhur, të paktën unë mbaj mend goxha gjatë Armand Broshkën me violinën e tij. Aktualisht është profesion. Është një instrument që... Unë kam përshtypjen se, më falë që të ndërpreva, të gjithë instrumentistët, artistët, profesionin e kanë pasion dhe i shkrihen shumë me njëra tjetërën. Ndo shta është perceptimi? Pasion është, por është punë. Okej. Okay. është punë dhe është disiplinë shumë e reptë. Do më dhënë, e theme humor ndë njëherë, që violina është baraz me ata futbolistët apo atletët që bëjnë stërvitje të përditshme, që të mbajnë veten aktiv. Një edhe e dyta, ne bëjmë më shumë shkollë se vetë mjekësia. Se ne fillojmë që klasë parë, 6 vjeç, bëjmë 12 vjetë ciklin e mesën, pasaj bëjmë dhe 4-5 vite tjera, po violin, dhe më dhënë është një rrugëtim shumë i gjatë. Ka mund, shumë, ka shumë punë, është i bukur, natyrisht. Është hynë pastaj dhe pasioni, hynë dëshira, hynë ajo magjia e skenës, bëhen gjitha bashkë. Por kryesisht është disiplinë dhe është punë si gjithë tjerë, është profesion shumë i bukur. Dhe duke mbetur tek puna, ju jeni edhe mësues në shkollën në Nufri. A ka talente qyteti Elbasanit? Ka shumë. Është një ndër qytetet që mbahet sidomos për instrumentat fillestar që janë të klasës parë, piano, violin, violoncel, gjithashtu dhe kitarë, flaut, instrumentat e frymës përgjithësi. Por në drejtim të harqeve, me që vetë jam i profesionit të violinës, ka vërtet talentuar. Ka talentuar dhe ka dhe të shpërndarë në orkestra, si të shpërmonda Kledisin, për shumë, janë në orkestra me emër në për Europë. Edhe shkolla aktualisht është në një nivel jashtëzakonisht mirë. Është konkurente me liceun kombëtar, liceun artistik, i cili ka investime dihet të shkruaj qytet, por ndërkohë shkolla jonë çon çdo vit në Akademinë e Artëve, Universitetin e Artëve, instrumentist dhe artist shumë të zot në çdo sferë, punohet akoma me hapat e mëparshëm. Domthonë shkolla ka pas një vazhdimsi, nuk ka pas ulje ngritë, ka qenë vazhdimësia ka qenë. Ju thatë që ka disiplinë. Çka do të thotë që nëse ne ankohemi për brezin e sotëm që nuk ka disiplinë, kjo nuk ndodh në shkollën e muzikës, sepse disiplina është bazike. Ne përpiqemi ta mbajmë disiplinën. Dhe përderisa kemi talente, do thotë që ja dilni. Pikërisht. Duhet dhe dëshira nga familja, sepse gjithmonë një fëmijë nuk mund të pretendojmë që lind me disiplinë apo është disiplinuar. Fëmia ka ato vështirësitë e tija, do e futesh gradualisht në punë, por ky profesion këtë ka. Ka një lloj vazhdimësie, shkall-shkall, e cila do e qojë, do e bëjë profesionist. Dhe ne e mbajmë këtë përpiqemi shkolla, o Nufri tani nuk është nevoja të flasim. Dhe më thëj, ka dhënë fakt, kemi emrat një ose Mir Piru, nga shkolla muzikës ka dalë. Kështu që janë shumë emrat tjertë një ose zërim t'i përmëndë gjithë, por unë gjerastin faleminderit që më dhe mundësin, që të gjithë prindërve në Elbasan t'iftoj në shkollën e muzikës, për çfarë do lloj profesioni që ata do duan, instrumenti apo në pikturë, skulpturë, sepse është një disiplinë që do marrin, është një përvoj, është një fundja një profesioni i ri, ata s'kam se investojnë për shumë privatisht. E drejt. E kanë aty shkollën, e kanë falas, kështu që janë të mirë pritur. E drejt. Armand, shumë faleminderit që ishe sot me ne, edhe të uroj shumë suksese, edhe të mirë presi me diskun, sepse është vërtet një arritje shumë e madhe. Me kënaqësi. Të uroj një ditë mbar. Gjithashtu edhe.